Plakun e mon qefi. Vallahi po fjala e mirë, se të thej se pas kanë shu gjuti në tarzona. A di kush punojnë? Gratë po punojnë. Zëtë i keni marrë özin sonë të 900 vjetë, burri s'ka mu vjetë. I ardhë me marrë burrë, t'i ka burrin në qëtë e për. A je farë burri? Hajde, po s'ko ka burra sot. Ja, pa, pa, burr, burr, Po jo, habitesh. Pulë me kanë prej krejt llokun i ke thirrë. Sot nuk e thirrë as babën tënë, as nonën, as venin pëlqyjmë veç për budallakije. Është pitbull. Pitbulli, që thujnë me bo me të kafshu. Derisa t'i bon dhëmë bashk, nuk t'i hik. Miqtë e mi, përshëndetje për të gjithë shikuesit tanë nga Doruntina. Ju uroj një javë të mbarë dhe të palodhshme. Sot kemi ardhur në fshatin Shalc të komunës së Vushtrrisë. Si çdo herë tashmë veç po e dini se vim çdo ditë në fshatrat e ndryshme me i vizitu edhe me i pa hallet që i kanë banorët e kësaj lagje. Na po vazhdojmë kështu drejt edhe të shofim ça kanë me na fol për këtë fshat, edhe pse po duket shumë fshat i bukur, i ndërtum, pastërt, me një fjalë mundesh me jetu edhe mirë besa. Këtu po e shoh një zotri, s'e di a don mësafer, na po i trokasim n'derë, po shpresoj që ka me na mirëprit. Oj zoti shpis, oj zoti shpis, përshëndetje, a doni mësafer i nderum? A je mirë, qysh je? Faleminderit. Ju si jeni? Familja krejt rahat? Ça keni punë? Shyqyr. Na jena nga mediumi shqiptar që krejt kena ardhë me vizitu fshatin e juv, me pa qysh po jetoni, me çka po ballafaqoni, qysh po ja delni. Po, po, me çka? Po na nuk jena si ju të pasonina ne, na s'po kemë për pare. Po çfarë pasonina? Po kemë, hajde më. Hajde, hajde. Hajde. Se e harrum kamermonin krejt. Në me? Se më prite mirë. Qysh je? E çka me vetë? Unë të veti. Hajde. Qysh je? Nam. Familja? Krejt rahat. Ça po bëni, ça po vyni? Qështu, ka po shpia i jem, qështu. Ka shpia? Do djem nëpër puna, na do pleshi të jem. Mhm. Po. Me kom po jetën, sa anëtarë të familjes? Me nonën me re, qëtu, një djalë, po, ata djem si shkon, po të tjerë. Mhm. Po. Vetë po jetën që kënej ka shpia, apo po, merresh me diçka? Unë ve, ha? Apo merresh me diçka kështë punë të shpisë, apo? Po mirë, nëse i kum bo vjet, i kum bo 88 vjet. E, mashallah. Ha? Po dukesh me kon ma i ri. Ja, ja, më së me qef të i di unë vjet ça bëhet. Ja, ja, vjet, edhe na kena vjet. Po ma mi, a, a keni që thojnë, plakun e mon qefi? Vallahi, po fjala e mirë, se të thej se pas kanë shu gjuti në tarzona. Apo më kallzon qysh është ky fshati ju? Edhe sa është i banushëm? Sa është i banushëm fshati? Vallahi, fshati janë qëtu një tre vetë qëtu, E një 4-5 që ne krejt janë dole për Vushtrri, po apet po vinë në shtunën e diellën. Po. Mas që ndorë në më gëzu, mos më ardhë më heq këtu. Po, dhe qa, pse pi leni, pse pi pranoni? Po mu në me prit, kur për rëkë zhi e gu, po vinë këtu. A e më erë vatës. Po. Jënë bo gurë, ma të jenë shirë të po gjumove me që si po ka përcejnë për me morë diçka. Qaq që t'ju rrosë aty në Vushtrri. Mhm. Po kështu fshati shumë i mirë, pse e kanë lonë fshatin kështu thot? Qere pse? A di kush punojnë? Gratë po punojnë, mos, mos u prek ti. Jo, se dhe njëm të punojnë. Pasha Zotin e keni marrë özin sonë të 900 vjetë, burri s'ka mu vjetë. A nive? Jo, jo, po. Pse po thu kështu? A ni, pse po thëmë që ashtu o? Veç pse po punojmë a? Po që djali jam u shku në shehër, po. veç sa ku martue e bleti banesën, Mo nuk vje këtu hiq. Po nuk kom... S'i ka fajt nusja. A? S'i ka fajt nusja. Nusja. Që po? Po s'i ka thonë nusja me shku atje me jetu. Po nusja se unë e qëtu e kësha pos. Po nusja e ka rrok, ja ki morë. Edhe jo me banesë, po me, me panu banesën, pa, pa banesë hiq veç, mu hjek për këtu. Po. Qa me bo, tash krejt rinia që shto me pas punën ma afër, po dojnë. Po, po, po shkojnë nëpër pune, po. Qa jam, rëndësi që punojnë. Po një që po thëmë. Ku nuk ka punë e mirë e pleqve. Për çka, qysh e le një, hajde unë s'po e mush të e kom djalin, e din? Veç me lonë unë e bob, aj as në Kosllob, as në gjupë. Po të kallzoj shkurt, edhe për djemë të mi po thëmë, në losh ashtu. Qa ashtu është? Qysh mëre me lonë unë e bobën vetën. Hajde një djalë, po, a njëri, po. Po. Duhet me mbet gjallë. Mja mshel derën s'ban. A? Mja mshel derën jo, s'ban. Jo, bre, nuk bëhet po deri këtë vend. Që farë shpije? Këto me njerëz e kënë botë mja dhe qelësin, i ardhë me marri burë, ti ka burrin i që e të për. Po nuk ka diktaturë, edhe s'po ku duhe me re, se më një për, për i florët hadre që shkon atje, ta na mo shpisë, unë është me bo, po që ashtu. Që ashtu, ashtu. A po më kallzon çka punoni, a punoni diçka tokat? Është kështu burri koxha hapësirë e madhe, jo, jo, më mirë. Tokën e kanë lo batallë këthuje krejt. Jo kanë thonë që tyni që po mojnë gjonë, po. e na po e morëm kontributet atje në, në bujqësi. Tokën pja dhonë atje ne pe, pe mjellaj kalama që pe, pe rahato gjonë, i manë që të dy, tre vjet i mojnë që të në që të çfarë logje kësojne. Po. Lopët i kanë, na po dhëm tokën, me bori, me kallamoq, me ata po fitojnë. Po. Na po i morëm do pore sa i takon që pja dhëm tokën. Po. E për shembull këtu në këtë oborrin e juve po shoh diçka ka pas kopsht, a merrni me kopsht? Jo kopsht që unë i kom këtu që kom rilat krejt me dore kom lirat. Po. Qëtu. E mjell pasul, kunguj, speca. Tana çka shkojnë? Po, krejt. A i mjell veç për veti, a dhe shet? A, jo veç për veti, po far shteti, unë po i kom veç për për fëmijë, për djeme, për shtu. Po boll edhe ju kallabllak sa dush? Po, po, dhe, që që mërë po vinë për ditar, për me hongër. Po, po për me hongër krejt më dhe më Ju shoh dhe do pula, a jenë po, tuat? Po një, po, një gjashtë pula. Një gjashtë pula? Po. A po bojnë vezë hiq? Po, jo këna marrë dhe që për vu, pak, s'kanë bo bre dimnit asë një holku, po, a din, po, nuk e di. Ku me ditë? Është ta fermosat, po... A e po kanë edhe venin, a e kanë edhe venin për... Që ka, ka qoku në Ka qoku, po. Po, po, krejt i kanë. E kumë rrethun, ke me tel, krejt, sojde. Shumë oborr i mirë. Verës këtë sa mirë, po, gjelbrim. Ma dënë pemë, sa të dush. Pemë, ora, bujë, sa. Tana të mira të Këtë bre, ka jeti? Na jemi Prishtinës. Prishtinës, ja. Ja, të jeni në venjë, por po, në një atje. Po, po, po na se të jem të tu. Edhe na i na dolë në shehër të madhë. Që po bëni me votime, jo? Na me votime a kur gjajtë. Që këna me bo? Pasha, zëti, që që... S'i kem n'dorë na votat. Qëre? Edhe unë si jo. Një po them, unë analfabet po nuk jem tyne. Ve qysh janë të sjella që ky analfabeti ta kish qit popullin në marë. Unë. A qysh e kishe qitë? Gjinja të shkollun më hongër, si qetë, ku ke po? Ha? Me të drejtë e ki. Nashta e shkollun, po është që më është unë, as për Albin qyre. Nashta të na partit që ndalë. Cila del ky popull, Që, që furnizon për popull, na ja qesëm votën. Krejt ja qesëm. Po nuk po dim ku, qitë një, qitë që 25 vjetë të bon. Maron të indru. Kush nuk u orë që tu me ho, kush o pa punë. Po farë parlamenti është ajetë. Unë e ta kësha orë bre, e i thjesht jam. Po, janë një pore, këta nuk janë ngusht për popull. Qaj është. E vallaj, po. E vërtet. Na po të falenderojmë shumë shumë për kohën. Zoti të dhashtë shëndet. Edhe ju, faleminderit. A pe pini ka një sherbet aty? Oh, faleminderit shumë. Na nal pjo. Sherbet, që sa sa i lezetshëm, a pe pini ka një sherbet. A pe pini? Faleminderit shumë se Na shkaj kofe, hajde mrena për. Faleminderit i nderuam Zoti dhashtë shnet e bereqet. Na veç erdhëm me të vizitu. Ne kemi një emision që shkojmë në krejt fshatrat e Kosovës, i vizitojmë familjet, po. i shohim çka po bojnë, qysh. Po sigurisht. Qysh i kanë punët, hallet Mirë, mirë, fal, mirë faleminderit. E na vjen mirë shumë që u po. takum. Gazetarëve? Gazetare. Pse që një shku të Albini mi mi vet? Te Albini? Te Albini? Te Albinin të e vet, ja, ja, pse pse që një shku, pse he? Nuk i një kohë zet me marrë aty me po e këtu. Kallzoj. Po e kanë marrë, e kanë marrë. Ku e kanë marrë? A si ke Me konë në Prishtinë bërë ty bënë e kësha jo. I thjesht jam. A jeti i danjena, nuk kom që të bëj. Unë e flasë që ho. Po, po, normal. Qysh me ju përzi gazetarit të përcjell, çiftja jote me ditë, e nuk të vi unë e ty me, me, me dhonë deklarata. Po nuk i konvenon, që tha? E nuk i konvenon, se o dallash. Eh. Po. A të përshëndes. A, faleminderit, faleminderit. Zoti t'i dhashtë krejt të mirat. Unë jam PDK me thoqen. PDK. Që tash e e nguva qitu. Po di, aty që pe hasin. Kore në bo me një njeri. Tha unë nuk i ngaj rencat, ty po të mësë Serbia. Aty në gjytorve, në gëj. Tha heq, që a thua ti, thash kur nuk thëmë. Nuk e hupi unë gjakun teme edhe, edhe familjen teme. Me gisht. Kohë në bo që nisa as mundën me bo kurgjë. Heq, hajde një. Ja, faleminderit shumë. E, hajde me të jep një kohë, hajde. Ja, faleminderit, po ikom. Se Ti edhe ka ashtu... herën? Edhe kisha nej me mu, Prishtinë edhe kjo. Edhe kjo, të katunit që një orë aty. Po. Edhe na të katunit. Po më ti të kini, hmm? të kini dalë më ti jo. Po, jem qa, qa nej ka Peja. Një me, po. Pejant. Po, boja Pejë sa një ne. Po, qa. Jo, jo. Përshëndesëm. Mos, mos, asi që thashë në gëllë. Faleminderit shumë. Edhe një po të Diktatura u kon, unë veç i kena pas gratë e moçme, pasha zoti, 88 vjet i kom më kanë nderue. Pasha zoti as mërmjes nuk thot. Po, po, tash ka ndryshu se. Të mijet, mijet, këtu, këtu që i morëm, bëj. Më halës, po i kënë të numëre. Unë e përshëndes, Hajt, faleminderit. I përshëndes kënd të shë. Faleminderit. Qashtu duhet, qaj po, është? Po, po, më kallzu dogri se s'kam qa bëj, po kallzoj për veti. Qaj është, po. Unë e qyre, kum punue, me thonë, 10 hektar tokë. I kum pos 20 familje i këna pos. Na jena ko tre vllazën, mu ma lanë punën. As që ku, masanenën nuk më marrshin punë mua. E lëshova shkollën për, për katun këtu. Se larg atje në Vërnicën, në Nik. 30 vjet jam, tash në penzi jam. Erdhen ma mshelën shkollën, këtu. I, i mashtrun, hajde po i çoj me kombi, apo di tash, no, djali me nonë shkon aty me çu atje. Apo njën, këtu e ka pas për s'ka e të hënë bukë, i rujke gjonë, tash e kanë bu të tingli. S'ka, kur gjyhit, jo. Qa me thonë ta? Kur gjyhit? Pak gjëna se fshati shumë i mirë. A, a, që, që, pa nuk ka, që, që, që vite, e keni zonën? Po. Katër baze, shtatë bazenta i kem ujë Çiçavicës. Mm -hmm. Na nuk pim ujë Çiçavicës, e di që me shti n'friz, kur më së Klor nuk don, apo njën? Po, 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 që, që pe livdojnë atë klorin e pesa, di që po. pe qesin, ty ben një vitet ngatë. Ty kështu. Edhe gjinja ma që nush janë kënina nëpër katune, po, se në sherë, unë e në gjë valloj në sherë, ku shkoj sare si lula. Po, apo në shë mirë, në të kërë. Jo, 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 të keni mirë. Jo, Ma si kërkoni. Na që tash na përmirësu pak se po na bje marrë nëpër katune. Do që na të caret i miko krejt. Jënë me të mshel, do që ata pa. Se jo mirë të keni mirë. Hajde. Hajde, me të mira, zoti dhashtë shëndet e jetë gjatë. Edhe juve u dhashtë, punoni. Faleminderit shumë. Sa të mundem. Se ju aty jeni bashkë, ja, ja, unë e flas rëndë, po ju mos kallzoni. Ja, ja, na na prishëm puna veç çka munduam me ndreq. Thuj filoni shtu të ka thonë, se ma du me ka për dure hece që di. A do me ta pru Albinin çtë? Ku bimba? Se ke po mo. Se ku po mo? A ju. Po, ja kom jep. Për çka? Unë ja kom jep votën. Me? Unë nuk po të mos i jap. Në koftë që i drejt, epja, mos koftë, mos i jap që po të them në sy. Unë e kom menu që është që është i drejt. Ti ben ke menua gjo. Tash po do me ma ndru mendimin. Po tutni jo. Gjithsecilit gazetar, nuk duhet ai gazetarin me mësua. Punoj ti punë tua. Qaj është? Na që shtë e kena punën mi shti unë gjithka. Gazetar mo. Që unë në shpet erdha. As nuk s'të kom njoft, po që e bënëm një muhabet mirë e si me pas nejt me ty. O, mos prish punë, se jau ka dhonë zoti juve, grove. Burrat për vdekje ke me shku se na s'ke mo dorë za kurgjë. Po është edhe shkolla, qysh po duket prej largu, është bosh, na po afrohem të shohim për mrena, nëse është naj derë çel, e paska drynin, më thonë, nuk është funksionale kjo shkollë, shkaku se banorët e këtij fshati e kanë lanë krejt thatë vendin edhe normalisht s'ka as fëmi, edhe jenë detyru me mbyllë edhe shkollën. Se di pse pata shumë qef me hi në shkollë, me pa të paktën kushtet qysh jen kanë në kohën sa ka pas nxansa në atë shkollë. Gjithsesi na po vazhdojmë rrugëtimin tonë, deri tash kalum shumë mirë, po shpresoj që deri në fund kemi me kalu kështu. Hajde po vazhdojmë edhe te kjo shpia këtu, po shihet që është e banushme, Edhe oborrin e paskan shumë të mirë edhe një, një qen po ju nihet. Oj, zoti i shpis! Po i thirri prej këtu. Përshëndetje, qysh jeni, a jeni mirë? Jam Dorontina, jam gazetare. Qysh jeni, a jeni mirë? Kemi ardhë në fshatin e ju me e pa jetesën. Me çka ballafaqoheni? Pse e keni lo vendin kështu? Në fakt që s'e paskit lon, po tjerët. Pse? Nëse e keni problem kamerën, përshëndetje i nderum, ani po flasëm me këtë zotrin. A je si je? A je far burri? Hajde, po s'ko ka burra sot. Ja, pa, pa, burr, burr, Po jo, habitet. Ja, ja, A po ja. vazhdoj me kamerën, na më me ty. Hajde. Hajde, Ondi. Nëse nuk do me do në kamerë, ju kuptoj. Mundesh me u largu, se tash vjen kamera. Mirë, faleminderit. Qysh jeni ju? Po lodhni, shpeqën ja. Qështu? Rahat mirë. Poshtë e përpjetë, mirë krejt rahat Hajde, ju. po veni me pina e çaj, kofe. O, faleminderit shumë. Nuk po sa veç me logë. E di, gjithsesi njerëzit ma të mirë ti të mbështreshet. Mikprica deri në këtë. Inshallah, inshallah, veç se nuk po besoj, qysh je si ja je mirë. A e lodhë. Pse nuk po beson? Ha? Pse nuk po beson? Apo mo Se- se po dolëm pak në bërë. Se jena bo pak xheloza. Pse po thu xheloza? Ha? Pse po thu xheloza? Valla, oj po. Me më fol. Jo, jo. Se unë të nërë si qikën tem, po unë pyetje se Zotit në ruft. jena, jena bo Jo dashnia që ku po po. Pse po menon, pse ka hup? Ma Ka hup, shkoja, hup, qysh? se në ka rrok kojca pak, pak xhelozia, pak tëna. Te xhelozia shumë, jo E, pak. Se po shumë, tash unë për rritë tash e, për shembull i moj çdo sot Hajde, gjo, mos- se mos- i mojmë gjo, i mojmë tëna të mira të Zotit. Mhm. Një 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 pulë me kanë prej krejt llokën i ke thirr. Sot nuk e thirr as babën tënë, as nonën, as se në ranë për shembull, e ku me ko mirë? Ja tyve. Valla, Kur si mirë me tonin, Nuk je kë me, që si një me përëni nuk je mirë, se ja për shembull me, me tot, pasha Zotin ja. Ju e keni e, kalu edhe atë kohën kur jeni thirrë mes veti, keni nejt, keni boneja, e tash qysh të Unë duket? e, Kje unë e kohë që kalej ua? kohën që në dek më koni na shku e kom për e kazët dhe një të kam as. Din klinin a kon, me shku me thirr kom. Unë e vetëm shku. Mhm. Për me thirr ndosëm ose në... E sot, a pse të dera është kjerri, për shembull, ose holle, të në atë mirat e Zotit janë, për tënë me ta kryj punën. Edhe jetë pa thirr, për shembull. Pse Që aty po- është keq. Po më intereson pse është lënë fshati kështu me të madhe. Të na u lënë Shtëpia, fshati, të mira, të të në ndërtume. atë mirat e Zotit janë, uji, të në atë mirat e Zotit. Po, mas, Arsyeja, arsyeja ujë. pse u lënë. a ke po ku është shkolla? Po, Shkollën vetë e kena mshilë. po kem në të shkolla, po i shko me dy. Vet, vetë e kena mshilë shkollën. Jo në për shembull, për shembull çifti jam, i keq e kum çu minutit tanë, e kum çu fëmijën vështrë, para shkolluar, a që ku kon dhe shtëpisë. A nuk janë kon kushtet e mira Valloj, aty, a të na qysh? kushtet janë kon edhe atëherë. Veç kanë dashur në qytet mi çu. Po do me çu sheher, se bjen një i keq, e hup shumë të mira. E që aty është pak probleme, tash pasojmë për shembull na, që për shembull hiç atë nëse po im këtë teme si nuk bë me i. Për shembull Albin Kurti. Po. Kë kë të jepja votën edhe të ama për popull. Këtë popull ku të çun kom, pse për shembull ti nuk quhesh kom haje haje, mos me bo xheloza për shembull njëri tjetrin. Që aty është pak problem. E tash jena bo xheloza për shembull, e ki vllot në të bë. Ja i ka bo punë për shembull, ke mirë, po ku ki ti ka me dhënë. Qaj. To bën e bindun. Po dhe vllaznia duhet me edhe ndo do- bashk, gjithë i kanë ndo. Amo nuk ka më tash ashtu bashkë po më Ne tash e quajmë pe këtu e të quajmë sheher. Fëmija lingë lingë që për shembull nisa më bo, si jena met, nuk e dia jena met dhe sfi. Veç a jena ro të qaj malë të pa ma poshtë. Se sen s'kena ndru. A shkollën e kena mshilë nderë. I quajmë tash Neznik. Para shkolluar në shkollë, e quajmë që atje Neznik e quajmë. Me këta e pak të ka- kujshi çka i keni? Këta Qysh janë muhabetet? nuk i kem A, këj jeni kështu mes mirë. E, veti? në për shembull, po jo që që po, po, jo. Nuk nuk Jo. veni për çaj kafe. Vallaj, veç me na ndodh në dek, me të rej ty, me të rej, se e kam se mërzi, edhe një me të nuk e kom do shkor, po të kallë drejt, e jo. Kështu konë të nero, konë ma deshe me, me nejtë, ma deshe me hije, me... Nuk ka pos. Po ka pos në që e, e që tjetë cigaret edhe u knaqë që të nejtë, sot jo. Nuk i ma ashtu se nuk hup. Hup dashnia hup. Tash ti fëmijën e ki tut, po bën dallim. Unë nuk i kom pas djem jashtë. Jom marrë pak me bujqësi edhe me dru kom shit ma shumë. Veç e sa i kom pas fëmijën që të të shpia, nuk kom pas si t'i bëhet për shembull me dikon dikon. Kush i ka pas jashtë, ka pas pak ma i si bëhet ma, se ja i kem jashtë. Si më ka fëmija mu jashtë, bënë e bindën e kom pas si t'i bëhet ma të mirë, çdo kon. Po interesi, me njëherë, interesi, me njëherë interesi. E që aty do me thotë që interesi hup, hup me njëherë. Mm -hmm. Hup dashnia, hup të na nuk. Vëllai në një kohë të djem që tash. Kom nejt nja dy muj. Filo, veç pasha bukën me punu që ata punë. Që atje ku e punujnë që ata, e kanë punu që to, shumë ma mirë punë të keshëm që to, se që atje. To për e bindën të zoti. Edhe një qytit vogël i kom thonë. Ma mirë i ki punë ti që to se që ata të atje. Se atje nuk ka për shembull në këput kanupin, për shembull të ki kolega shka i lypi o edhe ma këput kanupin. Atje jo ti, atje ndash me punu, ki s'doshte, je pash. Aja je shumë, atje abi ka një sak. Faleminderit shumë se krejt i kena kry. Shumë faleminderit. Veç në orë më vizitu, me bo një muhabet me juve, me po jetesën. Edhe unë po më vjen mirë veç që ka këtë orë me ditë ku punojmë. Se na jena mirë që kuna në... Na ndim shumë kënaqësi, kur takojmë njerëz si ju, edhe që na din vlerën edhe jo, për çka kemi dalë. Jo, që unë që 10 vjeta, 12 unë i kam të gjo, një teme ku është një mund të bë nuk më ko. Jetë na krahët e mi. Krejt vetë. Krejt vetë i kom po. Ku është të dheta ty mbi të takosëm ko. Veç kur ka naj punë interesi, për ndryshe jo. Për shembull, ku është puna diçka të vuhet, a diçka që tu, mundet me thorë me takot që si ja jemi jetë, për shembull, mm. këto më kanë duhet. Se ju, për shembull, me thorë, një mëj diçka, për që duhet të një, nuk e, Jo, met mrapa, katuni ju në met mrapa. Tash që ka met katuni ma mrapa, apo është e vështirë dhe jetesa juve, çka punoni, me çka mirrni? A punoni diçka për toka? Veç me bujqësi tokën e punojmë. Ja tokën e punojmë. Krejt familja bashk? Bashk me qatë djalin e vogël, jo metë, nëse që ke që ka po edhe me njeri edhe me grue. E kjo punon ka pak që të privat në të tash, privat tash tonë po punojmë. Veç me bujqësi, me që të gjohë. Ja kum po hajrin. Ja ke po hajrin. Unë ja kum po hajrin. Me thonë ju, më pshat me vra zote. Me që 10 vjetë, unë ja kum po hajrin. Thot dikush, Kjo është vullnet që ki. Ki vullnet i ki tëna. A ke te e ke morë që tu edhe. Mos me pas pas vullnet që se orë. Jo, as ty s'kisha mujtë këtë me të jo, nxonën me folë, me jo, bo një muhabet. Jo, e ki vullnet çdo punën që ki vullnet. Që thojmë na me nijet mirë, si të nisesh me nijet mirë? Edhe Zoti t'nimon. Qa, jo. A shkon me fiqirit keq, Dikon e ujë se ja se në komë një për ky një diçka në duhet. Qa është? E qa janë pyetje. Çdo fjalë që thotë ke shkoj me e pi më. Faleminderit shumë i nderuar. Jo, në po ta qef. A po të kallzoj drejt? Njënit i kom thonë, me të rrejt ty me të rrejt, se ko të dhe dhutë të të dhe në po. thonë, thash, pa e kanë po një herë, veç me këshyrë, ku po rënëvi me qa po nuk e kësha lau. Se Katunin e kena, po shkojmë për shembull, po him në banesë, 4 ditë natë. Tëna të mirat e Zotit, tëna i kije që të me dosh me punu, tëna i kije. Si pemën, si atje shkon do atë me kqyrë, a ki diçka në kolerë, që s'ki në kolerë, do atë me nejtë 4 ditë natë. E këto me zonë në ti, ki, ki tëna. Po të këto mund është më Tëna i ki, me çka dush mund është më mirë. Edhe me naj pulë, dhe shet naj voa, diçka, Me çka dush, me dosh, I ki kësomëtën. Po që s'dan vallaj quhen parez, po dhe o, këtë e ki pasha zotin, këtë e ki, unë po tham këtë e ki, po, po në pytje që jena met pak, që thë një fjallë mas pari, dhe shpillokën këtë e kish, do të me këqyrë për tonë barabar. E shkave janë dhe ka, atje hup të prenia, hup. E na që atë nuk po këqyrëm, na po këqyrëm veç për vete, e për dekonën nuk po këqyrëm. Po ja kthejmë shpinën me njëherë, që aty pak është, është problemi, është shumë që atë jem të ikë, po të kallzoj drejt ma shumë të që atë. Shpresojmë që ka mu rregullu kjo situatë, se nuk është veç këtë, po e ki gjithkun. Çka ja. më mundësy është oborri shumë rregull, pastër, Kujdesni ju. Na babë babgjysh e kena pas, po të kallzoj drejt të nërën kon rëmetat, me rëmeta ka fshi babgjyshi, në ka pas thyrë mjekrën, unë pak e moj men. Veç e ka kap rrëmetën, hu, hu, e ka fshi borën. Rrëmeta jenë ato po, fijet, shis, e madhe kështu. Po, e madhe, edhe dhe ka thonë morë nuk është, edhe tash me falë, edhe thukat me alo, për shembull, që se nuk ka morë, shpetoni je. E sot ju, se na për shembull më msheti nuk e punoj qitë punë. Thashën me kanë punu e tonë qatë punë që e punojnë atje, i kishëm punë ma mirë, qëto. Qashtu është. Edhe po, besoj që ish ka ma i banushëm Edhe ma mirë, edhe ka pos ma shumë punëtorë, qëto edhe për shembull vllazni llake. Sot për shembull jem katër pa shpi, ka ko shesh. Se na jena kon katër vllazni, naltë atje e kom pos atje, po në jem dorë qëto e kom pli qëto, e kam një të atje. Që nja 12 vjetë e diçka. Po, jem dalë. A po është e vështirë me dalë në qytet edhe me i kry këto obligimet, me i bli jo. gjërat esenciale këto çka ju duhen për shpi? Jo. E keni kerrin? Kerret e kem, ku dojmë shkojmë. Shoferin, po. Edhe shoferin, po. Edhe paret. Po edhe Dhe dikon. Po dhe mirë. Me je keq jo. Jo, shyqyr. Me je keq, nuk je kom keq, qa jam pyetje. Një normale me pas. Mesatare. Unë pyetje, shnash po. Shnash qetësia. Nuk kanë pyetje, nuk Kur bi, bi flej, pa gojle, qa janë pyetje, nuk më nej për shembull që më thirr kjo, më po. lyp kjo ju. Ama troki dikush dhe, ja, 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 qa të ka dorë, zotë, nëse, që me forë që kjo të orë për qef, ajo nuk është, ajo vynë me orë për qef, veç me po. Po, vëlla, na mas problem, veç me ju po, veç po, me ju. Problem, mas problem që e kem, për rrymë, Se ujë këtu të natë mira të kem. Po keni reduktime të rrymës a? Po rrymë po, po rrymë i kem problemin, se ka pandeda që janë veç shtylla kësi të në jeshet. Po, të vjetra, ato, po. E që ta o duhet mi bli qëta pandeda, për shembull, një tre. Veta? Qëta tre, po të yve. Mhm. A keni bli? Edhe kena po problem. A, kështu bashkarisht me qëto jo, shpija që kanë qëto? Jo, ka drejt me kap kush dojnë. Se kjo linjë e shtetit. Po. Ka drejt, me pengu s'munesh me pengu. Ki drejt me, me kap çdo kush. Po, po, e kisha fjalën e keni ble bashk. I kena ble bashk me po. Po, Tonë e kena ble bashk. E që aty është problemi. E keni bo zgjidhjen vetë. Po, vetë e kena zgjidhë, veç mos me metë për shembull në terr, si rrim po. gati ko gjofet. E kështu reduktime të rrymës a keni? Që tash jo, që tash jo, ta edhe që kenë të farë, nuk kena pas, mm -hmm. se do edhe po tyve. Se unë e dimrit me pas, Për shembull dhe agregatën të me dhjetë, për shembull me i kry gjohë. Po, po, të punë që i ki çdo ditë. Po, ka njeri që nuk e ka për shembull. Unë thash, për bujqësi nuk na nimo kërkush, aty është probleme mas problem që janë. A jeni shku najherë, a jeni drejtu naj zyre me, me, me kërku naj ndihmë? Jena shku e jëm konë edhe kësi jam me trejt në këte, më ka idhnu ma pak. Tha, i paske bo vjet, nuk takojnë, thash, po mu sërrit janë edhe nuk më kanë dalë banderë. Thash, se më kur del sërritin banderë, ma atëherë je pasht. Po, do të me jetu dhe me orë. Po, ja, la, edhe i rrudha, kratë, trej, s'ka gjatë, edhe i erdha, tha, djallet, dash me kësy gjonë, Ju jeni pak ma të muni mi marrë do sene atën. Në emër tyni. Po, në emër për shembull që dënë, po ju, s'më ka një mua, se tash që s'ki dikon lidhje, s'mon merr kurgjë. Pa e pas dikon naj sebep, pa naj... Se gjithkund. Po, gjithkund, për shembull. Tash po edhe, tash edhe, edhe shpitone, ka lëshime. Se tash bëva ki, Me interes edhe aty, po, po. si djali, si gruja, se veç me më folë. E ki po grun me pasë në punë, është ma ndrysh sillet. Që, unë tash do me të tregu, a den tash, për shembull, këqyre, a, a me lyp, a mos me lyp. E tash, që aty e problemi, që tash tonë po kem qef kolet me pasë tonë vetë. Edhe ma mirë është, to bërë një bindë të zoti. A këtu në edhe një njeri për 10, 10, 20, 50, ka punu edhe ka bli për shembull, ke dosh, ke dosh, të du mi mos për shembull, qa ti ka bli. Ta s'ka, i blin për 10, për që 10, është ma mirë. është të në, është ma mirë, veç që jena mirë pak, që të një fjallë, pëlqyjmë venin. Venin pëlqyjmë veç për budallakije. Tash të kuna e del me që ke gju në ujë, ato tjera të në kanë ka për ty. Veç jashtë, jashtë, jashtë. Vallahin, mu po vete, s'po ma merr menja që jo mirë, po të kallzoj çiltat. E kum bo edhe në do vjet, në 67 vjet e kum bo. Tash e dën qetësinë, rahatinë, juve veç po ju mungoj ka ajo pjesa me pas njerëz. Naj kafe, naj çaj. Njerëz, kafe, çaj me bo llaf, tash po të kallzoj drejt se ka njerëz që nuk bën llaf kurrë. Po e vikendit a vinë kështu? Vinë, vinë, për shembull kur bajrame këto vinë, për shembull sebe ma sebepi. Po. Po kurgjë nuk është për shembull dy mujt e një mujt. Tani çka me bo 10 mujt tjerë? Tash do të me thirrë me telefon, a je shpi? Po a ki shpi, je, sot thue nuk jam shpi. Veç se, me në telefon, tak, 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 edhe aty muhabet s'ka. Do të më shumë me orë për shpije. Po. Edhe me jesë për shpije, që aty është problemi, mas problem që është që aty të na. Që hup, lezeti, hup, dashnia, për para, hup. Mue, më kanë pas thonë vllaznia, ty nona nuk ka ngu, të nonën e kom dashtë. Bobën ma pak, nonën e kom dashtë ma shumë. Edhe, dhe i ke, po në nonën e ngaj, për shembull, ku të më thatë shkaj, e bëjshin hajgare. Po lifta nonë ka liftë madhe. Tha ty be as pja dim liftën nonë, tha bobë, tha as vetë vetes pja dim. Tash edhe që orë që kjo jeta shumë dinamike. Jo, edhe kjo jetë po kundë edhe edhe. Ai që tash ti i ki do sene pak ma, i ki për shembull senet shumë të shtrejta dhe po do të me punu shumë për me jetu një jetë normale. Që edhe unë të thash për edhe, po edhe edhe të thash, edhe atje jeta që ishin të punu që atje, atje jeta gote veç ma shtrejt që të, të na. Unë vetë jam dorë për shembull, kur i kom po do çmime, do jokne, do këtu, këto të na i merr për shembull dy copa, atje një s'mujsh me marrë. Një palë këpuca 100 euro, këto të na i merr për shembull. Ku ke këqyrë, se atje ka zbritje. Jo, vallahi shumë pak. Po du me të pytë lopë, sa i ki, sa copa i kam një 12 janë. 12, da, po da me shumë i këqyrë. Një shikim kështu, shpejt? Po të gjoja... E shet bilmetin? Ja vjen a merr tomli që të të dera. Po, e kështu a i shet lopët ose viçat? I shes viçat. Sa i ke shit për shembull që dimër? Që dimën, i kom pas shit herë, se si të për të muj dhe të ne e shes. Dy muj, tre muj i shes viçat. Se edhe tomël edhe viça nuk ko. Po. Do të me jek, ja do të me jek Viçin? Viçin, ja do të me lanë viçin, e me lanë... Me pit ata po. Po unë ja kom po ojrin, që të vjen të dera në e merr dhe tomël. Sa orë një vjen? A i ka ditë e caktume? Një ditë, po një ditë që. Shumë mirë. Edhe vjen që të në e merr, jem, unë jam i knoqën, nuk kena pas problem kurr, as me pagesa. As me sen, dy ja zotë, s'kena pas kurr problem, as... Ta pas ka dha Zoti të mirën, po, inshallah që shë deri në fund e kini. Inshallah, mas pari juve të juve, se na i na donë sëm, ja, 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 e këto nëse kam të mijat nëse të rru, këtë farë punë të ta jem kushëri, të mijat janë të traktorat, po. ta i kom ble vetë, po dhe djemtë më nimojnë, më ka nimu, po që një 4-5 vjetë nuk i lypi më djemtë, po të kalë dhe. Se nuk kam nevojë, veç me marrë naj farë toka, diçka. A, me marrë naj farë toke, e, mashallah. Kam, dhe, dhe, muna me thonë. E la që të nejse e kam, sa pa të dhe ato nga dhe. Sa mirë. Mashallah, sa të... Ne, na viçat i kam që atë në qështë qyshit. Po, po i moj ishe për marak. Po, po loj, po më në, na dhe kena po ojën. Paramendoj çfarë mishit qëtë kë. Kajt pejzi, pejzi. Që tash me mujtë, po të kallzoj dhe ti kisha ble. Po janë shtrejt me ble, që tash gjoja janë shtrejt me ble. Po. Se janë gati mas pokti, pokti 2000 euro, mm -hmm. kusur, ko, për shembull një lopë me ble një taksar, kjo konë është kadastrofë. Mm -hmm. Për shembull, një viç që the e shes kur t'i bën 3 muaj. Çfarë çmimi e len? Tash të Ka sa po shkojnë? Në varet qysh tash edhe viçi. Veç që aty 500, 600, e 600, në varet me koni i mirë, atë, ja, që e që Qesës. Na ljo dritën. Veç 700 hyp. Shumë mirë. Në varet edhe sa peshon. Në varet po. Po. Në varet edhe pej mishit, ta qysh në mes. A, që ta mishin e kanë. Po. 700 po. Po nëse të bën një muj, një muj e gjysë, dy, nuk i, nuk i lo, më të rrejt, më të rrejt, se do të me lonë jonë. Ama i paske porët halal. Ja do të me lonë viçat, ja do të me lonë tomlin. Po, tomlin. Njënën do të me lonë. Po, janë zare në tja aty. Po pak aty, pak aty, veç mirë, nuk ka kesh për shembull, nuk ka kesh. Me dorë me punu, nuk ka kesh për kurgjë. Po, s'po dojmë me punu, po shatë po, po, po. Jo, unë e po vete, po të kallzoj drejt, Kur e kom ble mas po i mu djali vet, jem më ka thonë, pa bësh bre po shoh pa. Ja le se s'ka gole. Ja, se ta lojmë që shepo. S'ko kole. Po shë, po shë pak, thash ju. Një ja kom nisë veç me një. Po. Po hajtë edhe një, hajtë edhe një, hajtë edhe një. Sert me pi kaj qaj, se të pi qaj kem. O, veç ju boftë mirë, e faleminderit shumë. Veç e një, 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 taj që kjo po jashtë. Ah, para. E poshtë. Edhe nëse herë puna. Ama dhe i paske paren halal. I kom shit, se i kom pas ma shumë, po i kom hjek do që atë edhe kom pas martu që atë djali. Edhe po do i po të nëhët mijat. Erdhën djem patën qef edhe pak ata edhe erë puna mija. Veç e djemt, djemt unë kam, jo që kam djem, po janë jarona se s'ka fëmijë të keq. Po e dojnë për shembull që ata punë edhe vëllai sa sa i djali i madh i thike dhe dhe ke një që shka gërbet bëhet bëdoll. Dhe ke po në pyetje që na shkepi dy ja. Krejt kanë shku prej nevojës. Po po tham që ata është me punu që ata punë që e punojnë që atje që to Toni shumë punë ma mirë. Mirë po, kjo puna jote don shumë disiplinë dhe përkushtim. Nuk e don kjo, a di që e don, për shembull, që atë një orë, dy orë, për shembull, sa pa më çu herët, të leplat më çu herët, ma mirë, si për po, shnet, si për... Po, tash të të itë pak po përtojnë me çu, më çu herët, mm. me folë. Me që në çu në herët. Tani kujna i ke tha bash gjëmoshit. E po, jo po, unë i kam edhe ta gjithë natën e gotë, po ki edhe në telefon. Nuk po e caktojmë kërkon. Po, në telefon rënë. Flej, po shoh pak edhe çu herët. E kryjmë punën herët, vjen të dy saat, zbon për e kryjmë punën, po shoh në pet, kur a vokti me punu, do me punu. Të ke po në 6 saate do me çu me shku në punë. Po, vëlla. Edhe të më çu. Që kanë thonë, ai që çohet herët i ka dy në foka. Vëllai që tash po më duket as e një s'po ke. Ja, ti të tri po më duket. A mo çfarë, on pyetje që si tash po pëtojmë. Je shumë shembull i mirë, çfarë rregulle e fshime, poster, gjithçka ju lumt. Mundësie që të një fjalë më ndohëm, po on po tham këto të na on pyetje. Se të mërdhin, të mërdhin. Ju, on pyetje për shembull, minimu për shembull bujqësisë, që don për shembull, si do vena dikon, mhm. po të na nuk vje kush. Po dhe po. Se me konor, gjithë din në njëherë e di që hoqë të. To. Edhe ato, që të ka po i konë një 8 vjeta nona. Edhe orë, veç më ka këqyë që të, sa solja piki, sa shë po shëzëtë, sa shë si shë. E në mnese i shkon, a, ata ishin ko mjek gjove. Po. Sa të me Kosovë, sa veç vetë ko të marrë dhe, mhm. po, në pyetje që atë problemi ma shumë të që nuk vjen, nuk interesohet kush, për, për, për bujqësi nuk interesohet ka kush e ta. Asa po në qa bon të, asa marrë. Ama këtu në Vushtrri, në krejt fshatra që jemi konë, shumica, shumë po ja kushtojshim pjesës të bujqësisë. Edhe po ja shishet hajrin. Kqina... Nashti ndodh që ka mu kthy ajo koha prap me u merr me bujqësi edhe me fitu dinarin. Babgjyshi jonë thojnë një ja kish pas falë një sebep një dhi e prej asaj i ka bo për shembull do kësha shumë kur do me punue ka punë kur do me punu s'ka punë. Po po që thojnë e nxjerr dinarin prej guri. Prej gurit. Qajo. E sot po përtojmë. I na bo edhe zotni Edhe pare le po kim që me konë. Ashtu njënën dohet me lanë, ja dohet me konë zotni, ja dohet me konë punëtor edhe to. Na të në po më lonë, po ty be pak për sa zotë, në po thëmë, që tash po që tash, ishalla bohet mirë. Veç deri që 67 vjetë për bëj, unë nuk mujta, unë kom punu në bileq atje, veç ku ke po të për shembull, 15 vjet kom punue, i marr 100 euro. Si ajo që s'ka punue, si ti që ke dhënë kontributin. Unë që kom punu për shembull 15 vjet. Njëjtë. E që ajo pak probleme të në. Të mijat janë. Krejt tuat janë. Të mijat janë veç ajo është një kushërinit. Aty e rrokë Edhe sonën që të peleshe. Po, i shymin e kam që aty, e qëta temë të kam e kom pas ble, këto sherri, qëta e kom ble unë, për në hauku qëta e fara dhe qëtu, E kam tem, po krejt e kam të tem, dhe dhe që atje të që e shvija që atje që po duhet. Pas ka rrethu ka gjëshëm? E kena rrethue, që ata djemë të më bani mu që atë edhe në fillim, se mos më pas konë që ta se kësha marrë, po të kam dhe drejt. Këtë pjesën për të sana, e punoni vetë, i bëni këto dujt vetë? Vetë e bojmë, e kemë nëse maqina në ato i kena pas ble, të një të i vetë i kena ble maqina, i lidhëm po, krejt i kena marrë maqinat, po të kallë dhe Po tash në për bujqësi ku jemi shku për një traktor me kqyr, sa i pas e bërë 66 vjet, s'ta kanë më kurgjë me hi as këtë ditë as këtë, pse po tash mu s'më ka dalë tash se ditë. Edhe që atë probleme. Ja pas ke arrit me forca tua. Edhe që atë pak, a shkoj me pim ka i qaj se, Faleminderit shumë i nderuar se edhe pak filloi me ra shi. A i një orë me kerra me qa? Po. Po? Po, kerrin e kena lënë pak më poshtë. Edhe po vizitojmë kështu ren shpijat. Po, qaj që një Faleminderit krejt atyne që na hapin derën edhe bëjnë muhabet me neve. Po, veç që ko që e hapa derën, masi nuk ja dhash një për shembull një çaj ose diçka. Si me na pas dhënë numrëje? Ja nuk ka se me pi, si me pi. Faleminderit shumë se... Të rritë edhe ty, në shaj sholla, na një më një pak edhe ju, me dosh. Shpresojmë që kjo story, se kemi misionin tonë, në fakt, edhe në këtë emision i vizitojmë fshatrat, i qesëm me krejt banorë që flasëm, kushtet, ballafaqimet e krejt. Unë më anku për veti, për të kallë drejt, nuk hiku, aty unë hiku veç për do, për shembull të bujqësisë do që to. Po, do në do Nuk po muj, për shembull, për shembull me plotësu tana. Se për me hongër me pi, unë nuk, po. nuk ja shtaj duhet në kërkoj, për shembull asë... Shumë ja shtret dorën. I do zot veti vetë. Shumë mirë. Edhe sa mirë që në këtë moshë e ki atë dëshirën edhe vullnetin me punu. Valloj, po se unë para 50 quhen, po të dhe. I nderum, a na bën hallall? Edhe jo na bën hallall 101.000 herë. Zoti ju dhashtë një. Shumë respekt gjithashtu. Një dhe rritë, veç herë, me ditë kur nëjmë edhe a jem kënë gjallë ajo. Është kënaqësi ju në Qa jam pyetje. Faleminderit shumë i nderuar. Edhe hajde ne veç të për qef. Kësmet. Gjo mos muj shumë. Një çaj. Një çaj e pi. Faleminderit. Ose një kafe. Na ftove, po na nuk kemi shumë kohë. E faleminderit shumë. Tjera herë kësmet kena mi pi edhe çaj. Hajde në për qef. Zoti ja dhashtë krejt mirat. Po, na se jarëm. Po. Është Ramon edhe drejt. Faleminderit. E omri si edhe na bë hallall. Hallall edhe ju neve. Hajde me të mira. Faleminderit shumë. Po vazhdojmë Nëpër shpi tjera, ishte një muhabet shumë i mirë, edhe u knaqëm, po besoj edhe ju u knaqët kur e patë këtë muhabet. Pleqtë hala e kanë atë adetin me prit mirë kur të shkon dikush, edhe mos me kthy thatë. E patë edhe vetë na ftoi për kafe, Edhe me plot gojën, jo veç me thonë hajt. Po provojmë këtë shpin tjetër, se është dikush. Oj, zoti shpis! Oj, zoti shpis! I paska do fara të misirit, kungullit. Thuja se njëjtë, kungull, misir. M'ja marrë nja 5-6 fara me miell qaty në misir, se fort më pëlqejnë. Oj, zoti shpis, a jeni kësajde? Kerrin e paska, në fakt, dy kerre i paska në oborr, po nashta edhe nuk është mrena kërkush. Si do qoftë, mirë ish kon nëse na e kishin hapë derën, që jo, na vazhdojmë rrugëtimin tonë. A është dikush më fal? Përshëndetje. Përshëndetje. A për qofi. Ku je zemër, qysh je? A je mirë? Shpirti. O sa e mirë. Qysh je? Zemra të bukur e mirë. Faleminderit edhe ty inshallah. Shpirti të kënaqt. Edhe ty inshallah. Unë jam Dorontina, jam gazetare. Me? Po, kom ardhë me ju vizitu, me e pa jetën e juve, qysh po jetoni, qysh është jeta në këtë katunin e juve, Po, lloj, qa punoni? Mirë jena. Po lloj kërkush në punë ja. Po, a, a le të vjen kamera? A mundet me vazhdu kamera? A po flasëm dy minuta? Okej, hajde. Hajde. Qysh po kaloni? Jo, hiq mos del jashtë, se mos po nërë, që të rri? Hajde, ondi. Jam ko tri javë në spital. Tri javë në spital. Tash, të ka lëshu spitali? Tash pak po, ma mirë. Qysh është gjendja? Pak ma mirë, a je lidhë zemër. Qysh jeni? E mirë. Ha. E me shëndet ça ça ki problem, ça po ankon? Ti be sheqeri gurt. Ah, sheqeri. Edhe shtypja. Mm -hmm. Njëra në këta na ka bo. Po. E sa anëtarë jeni të familjes, me kënd jeton këtu? Unë veç me burrin e me një djalë. Uh -huh. Djali i juv? Po, jam. Ashtë i madh? Po. A po në diçka? Ka pak. Ti be kurgjë. Po. Plaku e merr penzionin? Po. Mhm. Qysh ja dilni, qysh ja bëni me jetu? Sa është e vështirë? Pasha Zotin, do të shtin ka të. Mhm. Ha. Me ça po merreni, ça po punoni? Po ishe do kep këtu? Po, kep po mbjellim qëtu në boshqe. Apo ju qëndrojnë jetë se tash në këtë kohë këto nisën më prish shumë jo, shpejt? Jo, llojit mira janë, i kena qu që atje në plime. Po, mhm, mira janë shumë. Po mjellni kopsht veç për veti, jo, a dhe shitni diçka? Jo, vëlloj, veç për veti. Mhm. Po, the që ke nejt dy javë a tri në spital? Tri javë. Tri javë. Po. A ke pas dikon me qëndru afër, a ki qikë? Po, kin, pes çika i kam me dy djetë. Veç me ren aty unë falë. Jo, me ren vishin, në më qëshin në spital. Po, vëlloj. Edhe ka nejt aty me ty? Po, me mu ka nejt të natën se më konë shumë smut. Dhe lukthi mu kish bo atje kyfqi kaq. Pej dhimtës barkut, dhim, dhim, dhim. Tash ato kanë ardhur. Le për mu ka jetë, vëlloj, boll pak, se ju heq. Ha. Djali po jeton the këtu me juve, Po, është me i martu, neve. a jo? Jo, vlla, pa martu është. Po, është këtu në shpi, a jo? Po jam ka thonë qikat. Po thua, pse Ti more? dhe të në shëjeri na bo dhe na. Këtë nërë që kena hjek me koshtë dhe kum nejt. E, nuk ka mos e ti. Pasha Zotin me koshtë. Edhe kena nejt. A e keni pas jetën e vështirë atëherë që po thu kum jetu me kosht, në kosht, a qysh? Boll, me kosht. Me kosht. Ydën e kena pas me kosht, me një kunat të hishëm ata kosht, se ishmë është plëhen. E mhm. qishëm do të ri me kosht gjove. E që ishëm për pjetë shkollëve. E ma të rije e na konë, kur nuk na dhimke. Mhm. Tash tana po jenë, dhimta. Tash vallahi Jom ra pram veç dej në pesa hote veç jom rrotullu e jom çu e jom enë pej komve pa u rahatu kurr. Po e kështu punët e shpisë me i bo, apo e ki vështirë, apo të ndihmon, apo mundet me të ndihmu po burri ose djali? Po vjen qikat e reja, po vjen që e kam vushri. Po. Po vjen, po aja me fëmijë të vogël, s'po mund me i lënë pej pa qefet. Mhm, po, normal se këto ajër edhe ma ftohtë. Po type, edhe ftohtë këto. Që atje po rrinë, po kanë qef të rejat në shehere, o ku i qikave, i thmyje shkollët, se këtu e msheljen. Mm, e me të vetë kështu, a keni koshëri që shkoni edhe vinë te ju për çaj ose për kafe, a jeni kështu Këta janë dalë, ata te poshtë janë dalë, po. këta janë dalë që i kena ngatë këtu, veç këta. Kjo po rrin hoku i pleqve, i ka dy pleq, po të dëj desin këta soj milion vetën, reja vetë. Se dhe kje kanë ble banesën ushre e dalin. Veç na jesu. E kështu, a ju vjen dikush me nejt, a ju viziton? Po, po, e vëllaja, kërkush. Mm. E që të jena mitë. Ju tybe, kërkush, veç. Na s'po të morëm kohë ma shumë se dhe këto. Ani se dhe s'po muj me nejt në po, të kuptoj, më vjen mirë shumë që unë Ditën e mirë, falim. U pofshëm për të mirë. Zoti t'i dhashtë krejt mirat. Ju boftë Zoti gëzim juve, ju rujtë Zoti mas pari. Amin, faleminderit shumë zemër. Ishte shumë kënaqësi që të pash. Po, po edhe unë shumë. Me të mira. Kena mu pa besoj edhe një herë tjetër. Faleminderit shumë, me shumë kënaqësi. Miru pofshim. Faleminderit. Një zoj. Tëng tëng. O sa e mirë bre, patë edhe ju vetë çfarë Çfarë muhabeti të mirë që na priti sa mirë. Rrallë ka si kjo. Po shyqyr zotit, ka, ka ende njerëz të mirë si kjo. Sa here më përqafi, si me më pas njoft. Po vazhdojmë? Poshtë, lartë, poshtë, poshtë. S'e di a ka nej shpia. Plot shpia, krejt pabanushme. Edhe që ke pjesë pak koka e lënë me mas dore, përveç asfaltit. Domethonë paska therra, krejt nëpër tokë, është problem nashti edhe me lëviz me automjet. Në këtë pjesë është kogja e ngusht, po s'e di pse nuk jenë marrë me këtë pjesë heq. Pa bismillah. Vazhdojmë me hy në këtë shpi. Po shpresoj që kemi me gjetë dikon. Kjo shpi është e pabanushme që po e shoh në shikim të parë. Oj, zoti shpis! S'po tentoj hiq. Shumë thatë po duket. S'ka asnjë shenjë që dikush jeton n'këtë shpi. Po vazhdojmë drejt. Deri në shpinë e fundit. Edhe një fakt tjetër se shpijat këto shumë të bukra, kështu me i pa gjynah që i kanë lanë këto shpi kaq të mira, edhe me i lanë mas dore, po kushtet jo të volitshme për jetesë në këtë fshat, amo s'e di pse kështu ta jep. Ua, një qen është aty, s'e di, është i lidhëm, me vazhdu drejt, mos është i zgjidhëm qeni. Është pitbull. Pitbulli, që thojnë me bo me të kafshu, derisa t'i bon dhomë bashkë, nuk t'i hik. Hajde vazhdojmë. Po provojmë me hi në qëtë shpi. T'jau jepin një përshëndetje. Nëse e gjejmë dikon mirë që ju. Aj një kësajde! Përshëndetje i nderum, qysh jeni? Unë jam Doruntina, po. jam gazetare. Po na përgatit edhe venin me u ul. Faleminderit shumë për pritjen e mirë i nderum. Zoti ju poftë edhe ju nderoftë. Është shumë kënaqësi po, me me fol me njerëzit e Vushtrrisë, njerëz shumë shumë të mirë dhe mikpritsa. Faleminderit edhe ju si keni gjetë mundësinë me ardhë. Fshatin Shalc për ndryshe, unë jam Muharrem Hyseni. Po jetesa, jetesa, po fillojmë prej jetesës, qysh është në këtë fshat? Jetesa... Qysh e filloni një ditë dhe qysh e mbaroni? Po na, Me mëngjes kur çohem na i kena do punë të fshatit, megjithëse i kena mirë me bujqësi ma shumti, i kem do lopë qato, e me qato mirë ma shumti, megjithëse jena një farë moshe, E mesme. Një moshë e mesme, po jo bash e mesme se jena mbet na... E mesme e lartë. Pa mbikëqyrjen e kërkujt, po me forca tona. Po. Se i kena do vjet tash, për shembull, i kena 64 vjet për ndryshe, bile bash sot, po, Edhe tash jena në atë, në atë kohën bash si, a din, nuk mbikëqyr për neve kërkush, pos forca jone. E sa po është e vështirë? Po vështirë është qyre tash... Me ia dal punëve me cilat ju merrni, për momentin, që keni edhe lopë, apo? Po, për momentin na jena katër anëtarë, për momentin, mhm. edhe merrem qëtu me qëtu, një djalë e kam, Ai megjithëse ka punu do ditë, tash për momentin është koha, a din sezona e dimrit, po. edhe qashtu, tash na nuk mund me thonë, prej që duhet e kënej, jenë konë, që të qaj fa flamu, që diku e duket, jenë konë do, i thujna na e kam pas një furrë buke, megjithëse këtu, si nuk ka perspektiva, kupton, s'ka fshatar, tash e kanë bartë bukën qysh me thonë për do lokale, po tash i nxjerrë edhe shumë furra, e kanë shku këtu në krejt, edhe ata janë shku do në Vushtrri, do punojnë në pazar, do... Tash për shembull ju kur doni me dalë me marrë bukën, nëse e bleni, ne... Po, blena në ka herë po, se po, duhet... Po, se edhe na gatujmë në herë për po, qejf, pse ju, ai buka e gatume po. s'ka me to. Po për shembull tash kur doni me dalë me ble, ju bjen larg? Po je na bjen tash i, i, nja 2 kilometra, po them përafërsisht, qoftë se di kur në kanalit në Reznik, të xhamia e Reznikut, po, të po, e, që aty është një furrë buke, që aty duhet me shku me bli dy buka, tri bukë, edhe me ardh apet, ose me gatu vetë për ndryshe. Po. Edhe jeta është qështu, si s'ka, si, si megjithëse përkujdesja e, e gjithë shtetit, po duket sa a din, Perspektivë nuk ka për momentin, nuk ka. A ka ndonjëherë dikush me jau çel dyert edhe me pa jetën e juve? Hiç. Kurrë. Si mos me ekzistu në po, hartë. Jo, jenë konë përndryshe, kur kanë nevojë, për shembull, Po, na të bëjnë naj votë, naj diçka din, këta kryetarët e A kenë që komunës. tashti? Jo, qëta për që të zgjedhje s'u konë kërkush. Ka me ditë nashta se kanë në shpi. Jo, vëlla, jenë konë. Je kanë. 99% na bë do të premte shkojna dhe në Vushtrri, ne kem një kombi na vjen na merr, është i shpesh që ato me orar edhe shkojmë kthehem që atë pakicë kështu, qysh me thonë atë mënyrën ma të keqen, po them, këtu fshati gati. Megjithëse jo është një kilometër në këtë, në këtë rrugën, në këtë në mund të majtë që tash ka shka njëri, janë tash do shtëpia janë dalë, ne kanë shu këtuhen, janë dalë pak ma se trojet, eventualisht trojet janë konë jo të mira, edhe që është Kështu veni me shpia plot, edhe shpia të mira. Po shpia E gjyna që i kanë lënë po të shpia, gjendje. shpia plot, po gjim pak. Se shteti kur nuk punon për gjin, për njerëz, edhe edhe njerëz nuk punojnë tani këtu për shtet, po i ndalë 90%, në gjithë se si po duket janë jashtë. Nuk ka shpi ose qytet si nuk e kanë kanë një antar, dy antar jashtë, apo kupton? Unë e kam një vëlla me gjithë se jashtë është që që 20 e kusur vjet, një kam vështirë që ashtu po lehtë. Ndihmojnë për shembull. Kush? Vllau. Ato që e ki jashtë. Po ndihmon, kur o mundësia me ndihmu, po tash edhe ai i ka do fëmijë atje, banesën e paguan, edhe veç punon ai gruaja nuk i punon se është ashtu, halo, qysh me thonë se ka mësu gjuhën e ty rritmin, edhe me një rrugë edhe atje, po, po unë s'jam kun perëndim kur, po është jeta që është çdo kuj. Tash di, kjo jeta është që është s'po di, për momentin jena që 7 shtëpia jena krejt 7, 8, me thonë. A shkoni kështu te njëni tjetri? Shkojna kur ka naj rast. Naj bajramën. Naj bajramën, naj vdekje, naj diçka, se valla e rrallë shumë, shumë rrallë. Nashta edhe shkaku i punës edhe punët e dojnë kogja një punë, kështu? Po dojnë se... Një hyzmet që thojmë na. Po e dojnë se na... Sa lopë i patë më fal? E kem 4 lopë. 4 lopë. Po, me që ato mirë. Me bylmet, a e shet? Po, bylmet në shesëm, mm -hmm. eventualisht Mitrovicë ma shumë se që është të jeta, po. Cila ditëve e shet për shembull ma shumë e ki të caktume? Shtunëve dhe i kem, do më shtejnë për kush thret në telefon, për shembull, do miqe, do thrësën. I keni klienti ju? I kena do klient, ashtu, atë ndërku, herë me kombi, herë me kerre, herë se ko djali kerrin, tash, atë, po. A të shtunën është pazar Mitrovicë? Pazar Mitrovicë, po. A po ecë mirë puna? Po mirë, po ecë tash. Që i gjalli duhet me gjallë. Po, jo, s'ki çka. Sikur jo për shembull si në pe pe ku i një orë, edhe jo i keni i keni që ato Gjallnin. Që gjallnin duhet se cili. Ne kem gjallnin, unë e kam çto, ai e ka në kamion. Po me djeko, se cili e ka atë punën e vet. Normalisht. Me jeta është kështu. I nderum, të faleminderit shumë shumë për pritjen e mirë. E Zoti ju dhashtë shëndet e krejt mirat familjes edhe juve. Faleminderit edhe për ju, se keni gjetë mundësinë me ardhë me na vizitu, ndërkohë na herë që është s'është e thonë kush, po Pak e, pak e, bile dy llafe me ndrru me dikonin. Po, edhe na na ikë prej Prishtine me bo llaf mu knaq me juve. Me ndryshu edhe na. Po, me djeko, jeta është që është secili ku mundet me gjetë veten që atë mu... Qaj. Se jeta është që është. A po qomë ka dole edhe po vazhdojmë rrugëtimin tonë. Po të përshëndes edhe një herë. Me se mos të nalë kamera, më jap, më jap puna i kofa, na i çaja, na e saka, na i diçka, pa keq kuptime, po them. Jo, jo, që tash po tregoj, s'ka shans me dalë prej një shtëpi edhe mos me na ftu për kafe. Ka një herë pim dikun, ka një herë jo, edhe qështu. Po, unë me gjithë që se e ka qu Zoti. Atë pim ondi ka një çaja, ka një kafe. Me ardhë në Vushtrri e mos me pi çaj, Pe dini jo, e falem e falënderojmë zotin e shtëpisë shumë për pritjen e mirë, edhe çaja ato kanë shumë shumë të shijshëm. Faleminderit shumë. Përshëndesim na. Ju përshëndes, kalofshi mirë. Faleminderit shumë për pritjen e mirë. Ishte shumë kënaqësi. Faleminderit juve. Inshallah shihemi e nihemi na, e kam atë adetin, a thënë inshallah shihemi e nihemi kur Për të mirë, po, për të mirë inshallah. Po vazhdojmë këtë pjesën, s'ka hiça, domethonë erdhëm fundit. Jo, ka manaton i gjonin është a dikon, po s'di ja. Po thu thotë është, a? S'ka shumë të banushme. S'ka, po edhe dy shpija i keni, që qaja që aty ku po duket që si jetë, që aty dyja njona s'rrin kurrë, njona nështë arrin, që të dyja, di, ajo është në Vushtrri për momentin, edhe qaja që atje, ty tre vetë janë aty, vok, ja zgjoni kërkon të shpija, vishkoni, sa ka një se zgjoni kërkon. Po, dhe çka po bojmë? Na po vazhdojmë. Ajo punë e juve, po, unë nuk muj me thonë. Po provojmë. Veç, po. një herë ju përshëndes. Unë Faleminderit shumë, me të mira. Respekt. Hajde, a po vazhdojmë? A drejt, te poshtë. Mirupafshim. Në rregull. Masi janë thatë, s'kem çka me shku. Hajde me të mira. Çfarë pritje të mirë po na bojnë. Me na ardhë këta neve në Prishtinë. A dim na m'ja bo këtë pritje kështu? Shumë sene kum mësu në këtë terrenin që po e bëj çdo ditë në fshatra të ndryshme, domethonë kum mësu veç sene të mira, çka nuk i kum ditë. Edhe ka njerëz, ka njerëz ende që i majnë, i rujnë adetet, që kur t'ju vjen dikush, me ta çelë derën, Me ta qitë një çaj, çka do që ju ka qëllu. Kishëm vazhdu edhe në këtë pjesën, po na thanë që nuk ka banor në shpia, nuk ka. Kështu që miqtë e mi, kaq kishëm për sot, neve do të na keni në fshatra tjera, deri atëherë, mirë mbetshim.